Në Tiranë, një grup qytetarësh dhe veprimtarë të shoqërisë civile protestuan kundër vjedhjes së Bankës së Shqipërisë. Ata kërkuan ndriçimin e plot të ngjarjes dhe dorëheqjen e guvernatorit Ardian Fullani. Protestuesit mbanin në duar tabela ku kërkonin angazhimin më të madh të qarqeve politike dhe drejtësisë në hetimin e kësaj vjedhjeje shumë vjeçare. Deri tani janë arrestuar 8 persona për vjedhjen e 7 milion dollarëve në rezervën e Bankës së Shqipërisë, abuzim që vazhdoi për 4 vite. Korrespondenti ynë Iliana Golli njofton nga Tirana. Partitë politike kanë heshtur dhe vazhdojnë të heshtin. Ne kërkojmë dorëheqjen e guvernatorit. Një grup qytetarësh dhe veprimtarë të shoqërisë civile zhvilluan sot një tubim proteste përpara zyrave të Bankës së Shqipërisë dhe kërkuan dorëheqjen e guvernatorit Ardian Fullani me rastin e hetimeve për vjedhjen e të paktën 7 milion dollarëve në rezervat e saj. Do të jemi këtu derisa parlamenti të mblidhet dhe ta shkarkojë ose vetë guvernatori të kërkojë ndërgjegjen e tij. Të njoftuar midis tyre nga rrjetet sociale për protestat të përditshme, protestuesit mbajtën në duar tabela ku shprehnin shqetësim për vjedhjen e ndodhur dhe për heshtjen e disa institucioneve dhe forcave politike. Guvernatori i Shqipërisë është i zhytur totalisht në korrupsion. Janë akte të cilat nuk kanë asnjë gjë të përbashkët me një sistem vlerash demokratike. Prandaj akti më i lartë që ky mund të bëjë është i abdorrëqen dhe t'i dorëzohet drejtësisë. Vjedhja e Bankës së Shqipërisë nga punonjësit e saj ka shqetësuar opinionin publik dhe prej ditësh po zë faqet e para të shtypit vendas, i cili njoftoi se Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit Pasurive dhe Konfliktit të Interesit ka nisur verifikimin e pasurive të drejtuesve kryesor të Bankës së Shqipërisë dhe familjarëve të tyre pas njoftimeve për shpenzime të pajustifikuara dhe jetë luksoze me para që mund të kenë ardhur nga paratë vjedhura në bankë. Deri tani nuk ka patur as audit. Fakti që deri tani kompania e licencuar për të bërë auditin ka qenë me një licencë e cila ishte nxjerrë ishte jo legale, dëshmon që sistemi nuk ka çaluar thjesht tek ato radhët e poshtme të bankës apo tek pjesa e administratës që ka bërë veprimet rutinore të bankës, por problemi është që sistemi ka çaluar në krye të saj, duke filluar nga Këshilli Mbikëqyrës, guvernatori dhe më radhë. Qytetarët në protest kritikuan heshtjen e forcave politike për këtë skandal në Bankën e Shqipërisë, duke kërkuar që ata të mbështesin hetimet dhe të ndriçohen abuzimet shumë vjeçare në atë institucion. Por analistë me përvojë të gjatë me lajmet e Kronikës së Zezë në Shqipëri janë skeptik për shpejtësinë e hetimeve, nisur nga dështimi i ngjarjeve të ngjashme në të kaluarën. Në rast se nuk do të pendojë vetë autori, ne nuk do të kishim asnjë shans të zbulonim çfarë ka ndodhur. Dhe dyshimi më i madh është që ne nuk e dimë realisht sa është shuma e vërtetë që kanë humbur shqiptarët nga ky aktivitet kriminal. Dhe mundësit potenciale që ka prokuroria për të zbuluar këtë ngjarje, deri në këto momente dëshmojnë që ne kemi shumë pak shanse të marrim vesh të vërtetë. Gazetari i njohur Artan Hoxha tha se të fshehtat e kësaj vjedhje nuk do të jetë lehtë të dalin në dritë, sepse në Bankën e Shqipërisë janë ngërshetuar një mori interesash. Shko, implikimi i një numri prej mbi 60 familjarësh të pothuaj gjithë elitës politike në vend, të gjitha krahëve politike. Dhe po ashtu heshtja totale, duke filluar nga të gjithë institucionet drejtuese të vendit, që nga presidenti deri tek drejtuesit e partive politike që janë pjesëtarë në parlament, dëshmon që me sa duket në këtë ngjarje janë të implikuar shumë interesa të përfshirë shumë politikanë. Madje politikanë më të fuqishëm të vendit. Po sot Partia Demokratike e Opozitës deklaroi se është e shqetësuar dhe e indignuar për vjedhjen e bankës, ku sistemi i sigurisë sipas saj ka nevojë të reformohet. Partia Demokratike deklaroi se krimi po godet sistemin bankar, ndaj kërkoi hetime të plota nga organet e drejtësisë dhe të nxjerrin përpara drejtësisë shkelësit e ligjit. Ne besojmë që njerëzit do i bashkohen kësaj nisme, është vjedhur thesari i shtetit, janë vjedhur të gjithë shqiptarët. Ky guvernator nuk ka më moral të qëndroj në detyrën që ka. Ai duhet të hapë rrugën dhe të lejoj, po themi, drejtësinë të hetoj mbi atë çfarë ka ndodhur dhe mbi gjithë, po themi, zinxhirin i cili ka shkaktuar rreth 7 milion dollar deri tani të paktën dëm të gjithë shqiptarëve. Dhe besoj që qytetarët do e kuptojnë këtë dhe do angazhohen për të vazhduar protestat në vijim. Policia ka arrestuar një seri punonjësish të Bankës së Shqipërisë pas deklarimeve të përgjegjësit Ardian Mbitraj se për 4 vite rresht ka vjedhur në mënyrë periodike afro 7 milion dollar në monedh kontare. Hetimet janë zgjeruar në shumë llogari dhe nxorën në dritë edhe mungesën e rregulloreve, po ashtu si dhe ekzistencën e shumë filmimeve të brendshme ku vjedhësi shihej qartë në veprimet abuzive që kryente prej kohësh.
për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.